Përshëndetje nga kuzhina e Nirit. Sot kam vendosur të përgatitim një pogaqe të shpejtë, një pogaqe të butë pambuk. Ku haftoft shi bor, kështu që nuk shkojna me ble buk, por e përgatitim një pogaqe të nxehtë. Përbërse që na nevojiten për brumin, janë dy vezë, një pluhur përpjekje për ndryshe pecir, një lukë të gjellës jo plot me kryp, 100 ml me vaj, 150 ml me qumsht të ngrot, 150 ml me ujë të ngrot, si dhe deri në 700 g me mill. Bismillah, fillojna edhe me përgatitjen e pogaqes. E morim një bakal, qesim 150 ml me qumsht të ngrot, 150 ml me ujë të ngrot, 100 ml me vaj, kripen, 2 vezë, një pluhur përpjekje për ndryshe pecir, edhe me tërë të dorës i përzina të gjithë përbërësve. I kemi përzit të gjithë përbërësit, e morim një ijen të thellë edhe e qesim krejt përbërësit që i kemi përzime tërë të dorës. Tal nga dal, shkujna duke e shtu edhe millin. Spore përzina e brumin me lukë, mandej e ngjeshi me duar si gjithmonë. Furrën e lëshojna me unze, temperatur 220 grad. Tepsin e lyni me vaj ose me gjalpë për ndryshe buta, a keni hazër. Pa morë parasysh qka do që përgadit një buk, pite, embrësira, pandisponja, krejt, furën e lëshoni gjithë mund me torë që tjetë e nxehur. Tjetë hazër. Tashti e përzina brumin me duar. Gram pra me millin i mërëne. E ngjeshim brumin mirë e mirë. Tashti e hekum prej inës edhe e ngjeshim prap mbi dros kuzhinës. E morrim
tepsin që e kemi ly me gjallë. Edhe e nxeshim bukën. Pogaqe. E kemi nxesh bukën pogaqe, për mi e lyna me vaj. E kemi dy bukën për mi, e marrëm një piron, edhe ja bojna këto vërimat me piron. Furra është nxehur, me njëherë e fusim tepsin në furrën e nxehur me objek pra pogaqe. Edhe bukën pogaqe e kemi hek prej furrës. E kemi pjek në temperaturë 220 gradë për 25 minuta. Duket kështu, tash e mbështjellim në një salvete postër që të zbutët pak. E mbështjellim pra në një salvete të postër edhe e lojna që të zbutët pak. Une tash të pedeni kush më ndjek edhe më përsil një që një kodë gjatë. Unë kom qeftë nxehtë me hongër, së do mas me lëngë ose me të ngjymë me speca, tak, noq, borkon. Kjo ishte pra edhe receta e pogaqes që e përgatita për sot. Juve ju përshëndas për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për përkrahje që ma bëni, komentet e bukura. Deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nxehtë ju them, miru pofshim.